Nga dita e nesërme, edhe në rrugë duhet të vendoset maska, në të kundër do të gjobitemi. Rregullat e reja u prezantua nga kryeministri Edi Rama në një konferencë me media para ditën e 10 tetorit. Sipas kryeministrit, këto maska kanë qëllim ndalimin e një karantine të dytë. Policia e shtetit dhe ajo bashkiake do të survejojnë territorin dhe do të ketë zero tolerancë në autobus, në shesh, në park, në rrugë, kudo me maskë, deklaroi kreu i qeverisë. Por çfarë mendojnë qytetarët mbi këtë vendim? Për Adrianet, ata e cilësojnë të padrejtë këtë hap të ndërmarrë nga qeveria shqiptare, megjithëse janë të detyruar të zbatojnë. Maska për mua është kot, unë ja ku e kam. Mirë po, jam dhe me i sytën vetë e avulli këtu më blokon. Me gjitha të, ne do të përdorim. Si jam dakord të skryjnë as një loj efekti, edhe plusja, mendimi nuk e ka dhona as ekspertet, pse duhet maj maska kot, ku njerëzit i ke gjithë turma në për autobuse, turma në për gjykata, ajo s'ka vlerë fare, po këto janë vendimet e qeverisë, që ja fut kot falë dhe për shprejen, për të mbusharkën e vetë. Për deshë të zbërë asgjë për dërmetin dhe vendos maska, unë nuk e kuptoj. Është paradoks. Mirë është për mbërët. Keq është nuk fletë lishë me erimi si dofët. Ju si me ndonë të zbatoni këtë vendim? Ta shi qeveria, masë qeveri dhe përshku, se s'ki për qëve. Gjoba nëse nuk do të keni të vendosur maskën, do t'jetë 3.000 lekë të rinjë dhe të pasqyrohet e fatura e tritave. Policia e shtetit do të angazhohet me të gjithë kapacitetet e saj në krahët e strukturave të tjera për të garantuar zbatimin e masave të caktuara nga autoritetet e shëndetësisë, deklaroi dy ditë më parë kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu.